Vetëm 13 kanë apliku për banim të përballueshëm edhe social, është për të ardhë keq. Katër lloje të banesave do të jenë. Prej 38 komunave, vetëm 13 kanë apliku për banim të përballueshëm edhe social, është për të ardhë keq, meqenëse çiftet e reja, prindrit vetushqyes, anembanë Kosovës kanë nevojë për banim të përballueshëm edhe social. Me këtë rast, ne po dëshmojmë që më e madhe është oferta e qeverisë se sa kërkesa e komunave. I bie që përafërsisht prej 3 komunave, vetëm njëra prej tyre kërkon, aplikon banim të përballueshëm e social, ndërkaq 2 prej tyre nuk e bëjnë këtë gjë. Fatmirësisht, Podujeva e ka bërë aplikimin dhe tash po e fillon realizimin. E për ato çështjet e tjera të bllokimeve janë në Prishtinë, ne jemi për ndërtim këtu. Në këto 2 lota apo ndërtesa që do të jenë në këtë hapësirë ku ndodhemi këtu bashkë sot, do të ketë në njërën prej tyre 70 njësi banesore, ndërkaq në tjetrën 63 njësi, pra gjithsej 133 njësi banimi, nga të cilat 106 janë banim të përballueshëm, ndërkaq 27 janë banim social. Katër lloje të banesave do të jenë, banesa 53 metra katror, 66 metra katror, 77 metra katror dhe 87 metra katror, me që rast më shumë se gjysma, 55% do të jenë këso banesash nga 77 metra katror.